Te familia Xhevat Brahimit nga fshati Koretice komunës së Drenasit, njohuri dhe përvojat me blegtori dhe lavdëri janë mbartur brez pas brezi për disa gjenerata. Sa Xhevati, se bashkë me vëllahun Izetin e udhëheqin firmën. Derisa Izeti merret me shumë punët në lavdëri, Xhevati me shumë kujdeset për prodhimtarinë blegtorale të firmës. Për një periudhë të gjatë janë marrë dhe me mbajtjen e viçave për mish. Por vitet e fundit, kërkesa në treg për qumsht janë në rritje dhe çmimi është i mirë. Në firmën e tyre dominon raca Simmental, por disa nga ato janë të kryqëzuara dhe me Holstein. Ata thonë se nuk i mbajnë lapët të racës Holstein sepse kanë kërkesa shumë të mëdha dhe nga sasia e madhe e qumshtit që japin, Xhevati thotë se po stërkeqen, sepse ato nuk dinë të ruajnë shëndetin e tyre, sikurse raca Simmental. Mesatarja e prodhimit të qumshtit është mbi 20 litra për krer. Në fund të këtij muaji, lapët i lëshojnë kullosa diku në afërsitë të fermës, por thonë se duhet të sigurohen rrethoj me rrymë, sepse nuk ka kusht të kujdeset për to. Në me bletëri, merëm prej gjyshit bobës të neone, ishë ma shumë të dikun për vitëm 90, e knina merëm këtë familje me bletëri. Sa zakonisht keni pas krerë të gjedhëve ose të lëvëve? Krerë të lëvëve, gjithë muën kena pas 20, 25, nërë pas me që në konkurë. Në 2014 kemi fitu grant për ministrisë, 65% ka mbështet ministria, 35% vetë, ku fitu firmën me majmeri, ku vazhdu një 2 vite me majmeri 3, e ku posi ko ma levërdi me qumsht, ta shem hinë qumsht, me ne me rritë kapacitetin, me po të kënë 4 krerë, dhe në mundësha me po sistem të lirë firmën, dhe një dhëmë qumshtit, dhe sistem byllën për qumshtit. Sa është numri krerëve aktualisht në fermë këtu? Qëta është dikuni kam 27 copa. Për i tyre sa janë në prodhim, qumë shtit? Në prodhim të janë qëta është veç 7 se i kam shumicën në thorje, edhe mërna 3 mujve presë mi botë 18 qumë shtit. Qëta është këmur dhe copa rocë që kisë janë rocë Simmental, dikun përzime me Holstein 25%. Me nëjë me rritë halohë kapacitetin dhe në 40 krerë. Një mështirë ka kushtu 1800 euro dhe në venë këtë me transportë me kretë. A jeni të knashën me racën që i keni blikë? Ma mërë menja si pu, do këtë racën e mirë me kohë, kanë morë dikush, kanë po sukses, ta shte shuhëm. Shumicën e si përfaqës bujtësore, Xhevati thotë se e kanë nën sistem të ujitjes dhe për këtë arsye jonëza do tjetë ushqimi kryesor për lapat, sepse është ushqimi më i mirë për prodhim të qumshtit. Kur i pyesim sa prodhojnë ushqim të mjaftueshëm për kafsh, ata shtojnë se mund të prodhojnë ushqim të mjaftueshëm edhe për një numër shumë të madh, sikurse të kishin mundësi të investonin në një firmë të ri. Cilat janë ushqimet që ju i prodhoni për nevojat të firmës? Ushqimet më shumë të prodhojmë misër, diku 20 hektarë mielli në vetë misër. 10 për kokër, 10 cilash. 10 kokër, 10 cilash. Po. Edhe në vjesht diku miell 5 hektar urov, grënë dhe tërshoni, këmë përzi, ato me ne mi bo me rëtobollë, shtu të gjelbërt. Një 3 hektari kam jungë dhe 5 bori. Si vjetë me ne me shku me mos gjelbërt, krejtë, jo mo me lijo, shu shina lijo për pora, me prejtë, shtu jo. Krejtë mos gjelbërt. Plonin për në talë me nështë me rritë kapacitetin, me zëru ferë, me në milion sistem të lirë, dhe me shku me mos gjelbërt, jo me ushtime, shina shku me ushtime thota, se nuk kena po sukses me qumsht. Ta shkena me shku me ushqimet me mos gjelbër të krejt, me proteina ma shumë. Trotna me përdur ma shumë, ma shkurt me shku sasis qumshtit ma shumë. Xhevati gjatë bisedës shton se problemet të mëdha u paraqesin defektet e traktoreve, jo vetëm që po kushtojnë shumë, por është vështirë edhe të gjendëm pjesët e tyre dhe kjo po na kushton edhe më shumë. Në dhënë pajisje treja mekanizme më modern, për shembull në traktor i ri, me shku mekanizme matrice, në ka vjetru mekanizmi, trakturat e vjetër, do më shku me mekanizme matri. Cilat janë pajisjet që ju nevojiten konkretisht në ferëm tash, për me përmisu të zonë, me rritë sasin e prodhimi të qumshtit, por edhe me rritë cilësin? Mikseri, pikë sporë mikseri, me përzime e ushqimit, në nevojiten një grupë plehet, puna si me ushqy orat, mos me qu plehin damë, edhe në vitë traktura 3 për shkakun dhe sanë 3. Sigurisht këtu po mungon edhe sistemi i mbyllur i qumshtit. Po, sistemi i mbyllur i qumshtit është element i parë, po, edhe një dhomë qumshti. Si bëhet mbarsimi i lëvëve këtu në fermë? Mbarsimi i lëvëve bëhet me mjek, me neksien, puna si me veterinar, puna e rrocës macilësore.
Por, ju vëshoj që keni edhe dema në firmë. Po, kemë edhe dema, po zakonisht me mjek i mojnë, apuna se e rocës me e mirë. Ka dështime gjatë mbarsimit me veteriner? Ju, kam mjekin shumë të mirë, edhe e gjoj momentin e lëvëve, dhe mos më ka dështu kur, është një farë mjek i agërën, Hasani është shumë mjek i mirë, dhe më honë asë njëherë s'kum pos nevoj me thirë për zdojtë për barsim. Prej misrit që mbjellit tani në pranverë, për këtyre 20 hektarëve, cilat hibride i përdorni, ose sa hibride i përdorni për mbjellje? Na zakonisht i përdorim 4-5 hibride, se nuk kuzojmë shku veç me një forë, se mërë me konë, ja, vjetër, ja, me dështu, si që në rëthatsis, ose lakështis, ma shkur gjithë shkujmë 4 hibride ose 5. Sigurisht prej tyre, do një prej tyre hibrideve, mbjellë edhe për kukër? Po, 50-50 shkujmë. Nevoja për kukër? 50 për silash.